Së deri ke në nga da Morizi ishë trahtar, Basha ishte lider. Tashi, problemi është këtu që në ngrata, Saliu e ktheu në një luftë epike. Se është luftë e perandorin kjo. Leçar tërmbullisin të ignorantët e pakënduar, të bledzuar. Aja është luftë me një gabim që ka bërë perandoria. Luftë është perandorin. Përballë me të vërtetë me vetë. Perandoria ka bërë zbon dot. Jo, bën, ja, ky e ka bërë. Perandoria ka gabuar në një segment vetin. Dhe koha do ta korrigjoj dhe është duke nxjerr tani është në fazën e epicitetit dhe triumfit të Sali Berishës dhe ndërkohë është në çastin e nxjerrjes dhe zbërthimit të historisë reale të nëngradës, sepse doli me Gonigali i cili në të vërtet është formula e prodhimit të nëngradës. Kështu që në këtë situatë, unë mendoj që vazhdimi i më teshëm i qëndresës dhe i rezistencës që bëjnë këta me nënt kartera, atje që përpiqen t'i mbaj ky Alibej, është një donkishotizëm total, por me dëm për Partinë Demokratike, me një përpjekje që është e turpshme për njerëz që kanë jetuar, përfituar, ngritur vetën dhe familjen e tyre brenda kësaj partie, brenda autoritetit dhe rolit të Sali Berishës, që të vazhdojnë këto, që përshkojnë drejt ngjyrave të një perversiteti politik. Por e vërteta ka forcën e diellit. Dhe tërheqja e këtyre kandidatëve është një nga shembujt më të mëdhenj që duhet t'i japi fytyrës të Alibashëve trishtimin dhe turpin më të madh. Dhe kjo do të thellohet dhe turpi i tyre do të thellohet. Dhe rezultati i zgjedhjeve është kjo betejë që do ta bëj të sigurt drejt një ngritje të pa parashikuar të rezultatit të në favor të opozitës. Në dushë. Ja, po dëgjoja Fariu me vëmendje edhe unë e di që Fariu është një adhurus, siç jam edhe unë. Adhurus i Ismail Kadares, shkrimtarit tonë më të madh të gjallë që kemi dhe më kujtuaj që Kadareja ka bërë një roman